Bimët mjekësore më të mira për shëndetin e trurit dhe gjithë organizmit. Aktiviteti trurit është unik tek çdo individ dhe mund të krahasohet me gjurmët e tij të gishtave. Kur njeriu zgjohet nga gjumi, truri i tij arrin të prodhojë mjaftueshëm elektricitet sa të ndesë një llamb të vogël. Truri është organi me përmbajtjen më të madhe yndyrore që arrin deri në 60%. Kjo është arsyeja pse një regjim ushqimor i pasur me acide yndyrore siç janë omega-3, omega-6 është thelbësor për shëndetin e trurit. Përveç acideve yndyrore, trupi ka nevoja të mëdha, të cilat plotësohen dhe nëpërmjet barishteve dhe erzave. Por cilat janë bimët dhe erzat më të mira për trurin tuaj? Trëndafili i egër. Kokrat e trëndafilit të egër janë nga bimët medicinale me efekte më të fuqishme në organizmin e njerëzit. Trëndafili i egër është një nga elementët që duhen përdorur në mekanizmat mbrojtës të trupit. Mund ta përdorni atë si çaj duke shtypur 4-5 kokra trëndafili të egër dhe t'i zjeni më pas në një gotë ujë. Sherebella. Sherebella është një bimë mjekësore shumë e mirë për kujtesën. Studimet më të fundit mjekësore kanë konfirmuar se sherebella është e rëndësishme për shëndetin e njerëzve që vuajnë nga Alzheimeri. Sherebellën mund ta konsumoni në formën e çajit duke zjerë në një filxhan çaji ujë 7 deri në 8 gjethe të fresta sherebele ose 2 luk çaji gjethe të thata. Nëse preferoni, mund ta ambërsoni atë edhe me mjaltë. Bari bletës. Sipas të dhënave, bari bletës është një barishte shumë e mirë për përmirësimin e funksionit dhe aftësive të trurit. Ai rekomandohet edhe kundër ankthit dhe pagjumësisë. Kanella. Kjo erëz e super fuqishme përmban shumë antioksidant. Ajo lufton inflamacionin dhe bën njeriun më të vëmendshëm dhe vigjilent. Thjesht aroma e kanellës ka aftësi të përmirësoj funksionet e trurit. Ajo konsiderohet si një element i mirë për trajtimet kundër sklerozës. Mund ta përdorni edhe në çaj. Piperizi. Piperizi përmban piperin, një substancë natyrale që përmirëson funksionin e trurit dhe zbut simptomat e depresionit, majdanozit dhe trumza. Këto barishte përmbajnë apigenin, e cila është shumë e rëndësishme për formimin e neuroneve. Sipas studimeve, rekomandohet përfshirja e tyre si çaj në trajtimet kundër depresionit dhe Alzheimer. Rozmarina. Aroma e rozmarinës i jep shtys pozitive trurit me një nuhatje të vetme. Acidi karnosik, që është përbërës i aktivi rozmarinës, mbron trurin dhe radikalet e lira edhe nga ishemia.